qysh në fëmiri u lidh me pasionin për punimet të dorës. Por asnjëherë nuk e mendoi se thurjen e këtyre rrobave tradicionale do ta bënte në një situatë krejtësisht tjetër. Emine Tahiri është shembulli heroinës së gjallë shqiptare, e cila përmes punimeve të saj në kohën e okupimit, kur simbolet ishin të ndaluara, arriti ta siguronte mbijetesën e familjes së saj, 10 antarëshe. Me këtë zanat jo merë qysh si fmi pej moshës, pej klasës 4 fillore. Për mu ka qenë knaqësi, se në atë kohë ta na kena punu. Edhe këshëm qef, edhe na mi anis, hajtë ka pak për veti, ma shumë për shpesë, si shkot. Ta një kur i qëtën minator pej punë, vitet e të dhejta, aty ja këmë njësë më të madhë. Atëherë, kur kush nuk ka punu, ta orë në tjera s'ka na posë, u duft me qëtu. Në atë periudhë, kur okupusi ndalon të simbolet kombëtare, Eminja nuk ndalon të së thururi veshjet kombëtare. Tërë këto punimet të dorës ishiste të kshiptaret e Macedonisë e Veriut, prej ku e siguron të mbijetesën. Ato jënë shku ma shumë sheftas, ka posë gra që kanë që për Macedoni, edhe këto veshë me Shqiponia, këto s'ka nga gudzovë në atë komë. Asë mi ekspozu kërkon. E që ato në Macedoni, kër i kena i kanë që, se i kanë marë dorë mas dorë, atë që aty kena posë logari. Edhe punën e parë që e kom bo me maqin, kom qëndis një tabak, cilën gruja vlatë ma ka shqit një gjëgjën pjesën veriore. 10 familjar, imbajti me këtë profesion, Eminja thotë se ndihet krenare për punën që bëri dikur. Kjo shumë më ka do në dim, edhe jëmë shumë krenore me këto që a kena po. Bolo kom për mu, veç që fëmija e mi nuk ka lak mu, diko nëse su dojnë me lypa, se ma e keqja me vje dhe e konë edhe mara. Me këto e kena majtë këtë familjen dhe të antarjen a konë. Tani bashkë me këtë ogratë të fuqishme që nuk u dorëzuan asnjëherë, ajo ka hapur edhe një shoqat, ku të gjitha kanë të njëjtin mision, punimet tradicionale. Roli u konë për mi majtë familjet, pikëspori, edhe tash aktivitetet që i majtë vetë gjithë cila punan e për shpijat veta. Edhe në fond të binë, ato që ju shresën i marin nacionalum korgjë për ato. Nga rrobat e përditshme e deri tek veshja kombëtare janë punimet që edhe sot thur Eminja. Veshjet që i punoj mas shumë të tash zakonisht dimnit, marë i gjempera, qerap, bluza për fëmi, vesh kombëtare zakonisht se lypen, për para kom punu edhe në vek, po tash veku nuk po muna. Këto janë veq e biti. Kam diçka për veshjeve tradicion që janë kontë moqme, po këtu si nuk po guxoj as milion, se kanë vlerë. E këto janë shumë thjeshta, këto më duket sikur me lujt. Se ti mrena ditë me kep një vesh, ti s'ke pas shansë në vek me punu. E kërkesat e klientëve për veshje kombëtare janë të ndryshme, duke filluar nga punimet në vek e deri tek ato më lehtë të krijueshme. Ato me vek i lypin ma shumë, edhe pse kushtoj 1500 euro është një komplet, ato i lypin, po kem shumë ma pak. E këto të përdeshmet në përfesta, mërgjim të artë ku të vinë,